Asnjëherë drejtorinë për planifikim urbanistik nuk kemi pas kërkesa për hapje të mesxhideve, këtu ndoshta mundën me qenë, po janë ndërtu fshehurazi. Kryejmami i Mitrovicës, Ekrem Avdiu, publikisht pranon se në zonën të cilën ai e ka në kompetencë janë hapur faltore të cilat nuk kontrollohen nga Bashkësia Islame e Kosovës. Avdiu konfirmon se BIK nuk ka kompetencë të mbyllë këto hapësira, apo të vendosë nën kontrollin e saj, pasi për të lejuar ose jo hapjen e hapësirave të tilla, kompetente janë komunat dhe autoritetet e sigurisë. Përkundër faktit që në BIK kanë informacione që mesxhidet janë hapur, në komunën e Mitrovicës nuk ka ndonjë kërkesë apo leje për hapjen e hapësirave të tilla. Thënë shkurt, faltoret janë hapur pa lejen e BIK-ut e po ashtu pa lejen e komunës së Mitrovicës. Hapësira ku qytetarët grumbullohen për tu falur është një ambient banesor, ndërsa Drejtoria e Urbanizmit në Mitrovicë thonë se nuk kanë pranuar asnjëherë ndonjë kërkesë për hapjen e ndonjë faltoreje apo mesxhide. Nëse dikush e ndërton një objekt banesor dhe kryen çfarë do të qoftë veprimtarie brenda. Lokale për shembull. Lokale. Duhet me marrë leje paraprakisht në komunë? Po. Se na për shembull e shohim lejen për çat përlles më shfrytzuar si afarizëm. Edhe në momentin që kemi lëshuar si afarizëm, ai regjistrohet edhe në kadastër, edhe në pronat e kadastrit regjistrohet si afarizëm, shfrytëzimi i saj. Edhe çdo ndryshim i atij destinimi për çfarë do tjetër do të më pajis, domethënë me pëlqim të na me mbi bazën e shfrytëzimit sa ka më pas, 1 vjet, 2 vjet, 3 vjet apo sa. Mirë, po asnjëherë drejtorinë për planifikim urbanistik nuk kemi pas kërkesa për hapje të mesxhideve, këtu ndoshta mundën me qenë, po janë ndërtu fshehurazi. Ashtu edhe po tingëllon, po ashtu edhe ekzistojnë. Përderisa unë vetë jam frekuentues i xhamia, unë deri sot nuk e kam ditë deri vonë që ekzistojnë Mitrovicë në vende të caktuara me mesxhide që nuk i përfaqësojnë, domethënë, komunitetin e Bashkisë Islame. Nuk e di mas kanë imam, kanë xhamat, domethënë nuk kem kurrë informacioni.